Fatkeqësisht dhëmbja është e njëjtë, si para 27 vite. Po krenaria është çdo ditë më e madhe dhe e mund të themi, sidomos në këto momente, sidomos në këtë datë, nga që sot është një datë e veçantë, kur thyhet një kufi i cili padrejtisht na ka ndarë me shekuj. Një kufi për cilin ideale kanë pas gjenerata të mos e shohin. Dhe fal gjakut të këtyre dëshmorëve, ai kufi u zhbë. Dhe shpresoj që të marrim një mësim të mirë nga kjo luftë, nga që në këtë vend u bashkuan forcat nga të gjitha partitë, nga të gjithë shqiptaria, anë mban trojeve, nga mërgata, pa shiquar krahe politike, po vetëm me idealin të jemi bashkë dhe të fitojmë mbi armikun. A idealu arrit, të bashkuar fituan, dhanë jetën e tyre për liri, 114 të reja i kemi në këtë vend, nga vendet të ndryshme të botës, nga mërgata një pjesë e madhe. Ai ka qenë dashuria ime vetme në jetë, ka qenë shoku me cilin jam rrit, që nga shkolla fillore deri në fakultet. Ai ka qenë shoku im, nuk ka qenë vetëm bashkëshorti im. Dhe nuk është asnjë hap i lehtë gjatë tyre 27 viteve. Dhe e di, deri në fund, po me shpresën se vërtet ato ideale do të lartësohen, do të punojmë për to, do t'i realizojmë ashtu siç deshtën, jo vetëm agimi jem, po gjithë agimet që kanë rrapur këtë liri. Dhe shumë shpresoj që vërtet kjo të bëhet një mësim për ditët e sotme, që të bashkuar mund të fitojmë, asesi duke sharë dhe shtyrë njëri tjetrin. Ju them të drejtën, këto për neve familjarë të dëshmorë janë shumë të dhëmshme, nga që i shohim si interesa meskine shumë të ulta, si një interes i ke më të madh, të ruajmë këtë shtet mbi gjakun e më të mirëve tanë. Ideja ime është që vërtet duhet t'i lëmë interesat e vogla, të shoqërojmë interesin e madh. Mos e ruajmë pushtetin, po ta ruajmë shtetin. Shteti është i përhershëm, pushteti është i përkohshëm çdo herë. Andaj le ta shohim si të përkohshëm dhe le ta shohim shtetin si të përhershëm. Shumë shpresoj se dhe e di janë nga vota jonë këta njerëz. Po shpresoj vërtet i binden votës dhe dashurisë tonë, aq sa i dashtëm ne të na dojnë dhe ata. Shumë shpresoj në të, nga që një dashuri është më e madhe, atë dheu dhe shteti jonë. Shkojnë ule, shkojnë ule,